është në shkrua një marveshje bashkëpunimi dhe bashkëfinancimi në mes të Caritas Kosova dhe Komunës e Fush Kosovës. Kjo marveshje bashkëpunimi dhe bashkëfinancimi është lidhur në mes të Komunës e Fush Kosovës përfaqësuar nga Burim Berisha dhe Caritas Kosova, zyra qendrore me Selinë Felizaj, përfaqësuar nga Don Viktor Sopi, drejtori përgjithshëm, me qëllim të bashkëfinancimit të projektit të përbashkët me titull Ngritja për kujdesje sociale, shëndetësore, shtëpiake dhe ambulantore në Fush Kosovë. Kjo marrëveshje parashet përmirësimin e shërbimit social, shëndetësor, shtëpiak dhe ambulantor për familjet në nevojë të komunës së Fush Kosovës dhe zonave rurale të kësaj komune. Po ashtu kjo marrëveshje parashet edhe ngritjen e nivelit të kujdesit shëndetësor ambulantor, duke angazhuar staf mjekësor në kuadër të qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Fush Kosovë, staf edukativ, administrativ dhe staf social për përkujdesjen e qytetarëve të komunës. Vlera e përgjithshme e këtij projekti për periudhën implementuese është 246.345 euro. Kryetari Berisha si dhuratë për Caritas Kosovën dhuroi një pikturë. Sepse në momentet e tilla nuk shiqohet shumë vlera monetare, sa respekti edhe kujtesa. E mirë për një ngjarje që vërtet do të mundohemi të jemi në shërbim të atyre që janë përfitues në këtë projekt, ato janë familjet, individet e caktuar që i parashef projekti në komunën e Fush Kosovës, dhe vërtet ju përgëzoj për iniciativën dhe për substancën njerëzore që e keni harxhuar për t'i prek dhembjet dhe njerëzit në nevojë. Faleminderit kryetar. Faleminderit shumë për juve, edhe ne jemi shumë të kënaqur dhe jemi shumë mirënjohës. Ne jemi në kuadrin e disa komunave që bashkohojnë me Caritasin e juaj. Ne do të jemi partner shumë serioz dhe shumë veçantë juaj dhe shpresojmë që ata, njerëz që do të përfitojnë, do të jenë kënaqur me neve, me ju dhe me Zotin. Faleminderit shumë.